On continue maintenant avec la grammaire. Aujourd'hui, je vais vous expliquer le futur proche et je voudrais. Pra kemi dy pika në gramatik, të ardhmen e afërt dhe unë do të doja. On commence avec le futur proche, me të ardhmen e afërt. Comment se forme le futur proche? Le futur proche se forme avec le verbe aller plus l'infinitif. Pra, e ardhmja e afërt formohet me foljen shkoj plus infinitivin. Pra, plus foljen në formën bazë që duam të zgjedhojmë. Par exemple, le verbe faire. Folja bëjmë. Je vais faire, tu vas faire, il va faire. Nous allons faire, vous allez faire, ils vont faire. Dhe përkthehet unë do të bëj, ti do të bësh, ajo do të bëj e me radhë. Në rregull? Dhe shpreh një veprim që do të ndodh, po do të ndodh shumë shpejt. À la forme négative, në formën more. Je ne vais pas faire, tu ne vas pas faire, il ne va pas faire. Nous n'allons pas faire, vous n'allez pas faire, ils ne vont pas faire. Pra çfarë ndodh në formën mohore? Vendoset në mohore folja shkoj, je ne vais pas, plus l'infinitif. D'accord? Quelques exemples, disa shembull. Il va partir à Paris à 9 heures. Ai do të niset në Paris në orën 9. Tu vas venir demain? Ti do të vish nesër? Nous n'allons pas faire les devoirs. Ne nuk do të bëjmë detyrat. Ils ne vont pas aller à l'école aujourd'hui. Ata nuk do të shkojnë në shkollë sot. Je vais écrire les invitations. Unë do të shkruaj ftesat. D'accord? On continue maintenant avec je voudrais. Unë do të doja. On a deux cas d'utilisation de je voudrais. Pra kemi dy raste të përdorimit të unë do të doja. Je voudrais plus infinitif. Rasti I parë është unë do të doja plus infinitivin. Par exemple, je voudrais aller en France. Je voudrais écrire une lettre en français. Unë do të doja të shkoja në Francë. Unë do të doja të shkruaja një letër në frëngjisht. Et maintenant, le deuxième cas, je voudrais plus non. Pra unë do të doja plus një emër. Par exemple, je voudrais un gâteau, je voudrais une boisson. Unë do të doja një ëmbëlsirë. Unë do të doja një pije. J'espère que vous avez tout compris. Alors, à la semaine prochaine. Au revoir. Merci. Gros bisous.